Ministria e Arsimit ka një opinion që tregon se ligji është kushtetues. Por fakt që ky opinion thotë ligji është kushtetues, nuk do të thotë ligji është kushtetues. Këto do ta vendosë gjykata kushtetuese, po ministria patjetër që bëre, ajo që bëre, edhe do ta themi diçka, do ta themi. Përderisa ka hartuar një projekt ligj. E mira është, shiko, unë vëre këtë gjë. Procesi i bërjes së projekt ligjit ligj duket që ka patur një problematikë që i ka shmangur disi studentët nga diskutimi. Në rastin e parë, tha studenti, u ftuan studentët e viteve 3, 4, 5, 6, duke u njoftuar se do flasin për këshillimin e karrierës. Vetëm të 4, 5. Për një temë tjetër. Vetëm të 4, 5. Edhe u tha që do flasin për këshillimin e karrierës. Pra, merren studentët, merren 300 studentë, 200 studentë sa janë 2 vite bashkë, futen në sa. Pa përgatitur. Do flasin për këshillimin e karrierës dhe vjen ministri i arsimit, ministri i shëndetësisë dhe shpjegon këtë gjë. Më pas, ftohen studentët e viteve para, të dyta dhe të treta, pak a shumë ndjenë procedurë që do flasin për këshillim karrierë, a? Kështu ishte? Ishte thjesht një email takim me rektorin, kaq. Pra, ky nuk është konsultim me studentët. Ky është, a kjo është qoka? Ky është fyrje ndaj studentëve. Është postim ndaj studentëve. Pra, një qeveri e përgjegjshme, një entitet i përgjegjshëm, nuk sillet në këtë mënyrë kur harton një projekt ligj. I konsulton seriozisht. E para e dyta, ajo që vëreun është që Ministria e Arsimit merret edhe thanë në shkëlqyer studenti, merret me kurimin e një pasojë, një simptome. Shiko, kjo është një gjë më e gjerë. Është shumë e gjerë. Pra ne duhet të kuptojmë thelbin e problemit. Thelbi i problemit është që na ikin studentët sepse këta mendojnë që në Shqipëri ka kushte të këqija, kështu është tash më të rëndësishme të jesh në Gjermani apo në Zvicër apo kudo. Dhe ky është shqetësimi më kombëtar, edhe duhet adresuar. Zonë Zvicër thotë që ka vende që adresojnë me masa restriktive, Izraeli, Irlanda, ku diu më pas. Shtrëngusa. Po pra si shtrëngusa. E para punës, unë me di që Izraeli dhe Irlanda janë vende ku kushtet në spitale, kushtet në sistemi arsimor irlandez janë më të mirë në Europë. Sistemi arsimor i Izraelit është më të mirë në Europë. Në shtetin e Izraelit prodhojnë fituesmi të Nobel. Kë nuk diskutohet. Ka filozof, mendimtar që dalin nga Izraeli. Pra, iket janë për arsye të tjera dhe Izraeli mund ta ketë gjetur si zgjidhje atë se mund të jetë ajo e vetmja. Por qeveria izraelite ka ushtruar për një sistem mënyrë ekselente, ka prodhuar një vend që lulzon, si më thoni fërë mënyre. Pra ne nuk mund të kapim i pas dyte rasteve dhe t'i përdorim si shpjegime për rastin ton. Marja e masa restriktive nuk është gjithë e ma mirë për asi gjë, asi erë. A që më tepër kur përgjësia, do t'a përna, nuk është qështja e kësaj qeveria, asë zonjën zënës ministra, dhe asë ministrës aktuale. Qeverit në të rësin Shqipëri, kur dështojnë, përpikit të zhidin gjera dhe masa restriktive. Për shumë, nuk im letë dhe gjopat kë, thot dhe pagusht ti para dhenit 20% gjopës. Nuk e mbledh dot këtu taksën e gjelbrimit, ta futet taksa ujit. Pra pos pagoj gjelbrimit, ta të prej ujin e pishëm. O vëlla. Gjej mundsin mbledhë me fuqinë e bashkisë. Pra po themi, pra është natyra e shtetit shqiptar. Çdo dështim të vetin ia jep ta paguajë si kosto qytetari. Ka dështuar sistemi arsimor, ka dështuar sistemi shëndetësor për qindra probleme dhe për pasinë e madhe të qeverisë shqiptare, dhe tani vjen puna dhe plasën tekstualisht ose do bësh të marrveshje ose do paguash të lloj tarife.